momentin që bësh muslimane testohesh nga shumë gjëra dhe unë jam testuar nga vetë muslimanët. Unë kam qenë rrethuar nga muslimanë që nëse vërtet do të ndiqja rrugën që ato ndjekin, nëse vërtet do të shihja sjelljet e tyre, atëherë unë do ta kisha humbur besimin në Islam. Unë duke parë shumë sjellje të muslimanëve, u bëra edhe më shumë muslimane, në kuptimin që ka shumë musliman të mirë, por testi im ka qenë që unë të rrethohesha nga muslimanë që nuk janë aq korrekt me njeriu, ndoshta me Zotin është mes tyre dhe Zotit, por unë u testova pikërisht dhe gjithnjë thosha që jo, e mbaja besimin tim fort, unë nuk kam pse ndjek njeriu, domethënë ai mund të jetë musliman, mund të ketë lindur i tillë, mund të jetë ashtu, ajo mund të jetë muslimane, pavarësisht se sjelljet e saj mund të jetë ndryshe, por unë nuk do ndjek këtë lloj sjellje, sepse gjithmonë që kur jam që fëmijë thosha, kur shiha diçka të keqe, thosha unë do bëhem e kundërta e kësaj gjës, unë nuk do bëhem kështu, unë nuk dua të jem kështu. Dhe njëjta gjë ndodhi edhe me besimin. Unë nuk ndjek njerëzit, për shembull mund të ketë musliman të mirë dhe të këqij kudo, por nuk ndjek njeriu, nuk ndjek udhëzimet që Allahu ka shkruar në Kur'an. Në fillim nuk e kuptoja Kur'anin fare. Shumë vonë kam filluar që ta kuptoj dhe është akoma më i lehtë për trurin tim, akoma është dhe më i qartë. Kështu që kjo ishte pak a shumë historia ime dhe që doja ta bëja sërish, e kam bërë më përpara